Me zemër e duan, por me vesh se dëgjojnë dot. Shteti s'duhet ta mbaj emrin Kosovë, sipas një grupi qytetarësh nga Gjakova. Ai duhet të zëvendësohet nga titulli Dardania dhe arsyetimi kryesor i kërkesës që të premte në dorgua në kuvend dhe qeveri ishte se emërtimin që e mban tashti Elan Serbët. Ky emër është i huaj, është emër slav, nuk është emër shqiptar, s'ja kemi vune, se toka jon iliriane e ka emrin e vet kombëtar, e ka emrin e vet historik Dardania. Iniciativa që vendit t'i ndryshohet emri u tha se është fort e moçme. Ideja për këtë iniciativë është e kamoçme. Qyshte edhe në luftën e ushtrisë shqiptare na kemi bo betim për bashkimin e trojeve shqiptare në hymnin kombëtar dhe kjo në ka prek gjatë gjithë kësaj kohë. Një ish deputete po kërkon që kuvendi të procedoj me njëherë lutje në tyre. Në basë të kushtetutës, kuvendi Kosovës e ka për obligim ta marë në konsiderat këtë kërkes dhe ta procedoj në basë të regulorës të kuvendis të Kosovës. Gjithsesi e presim një përgjigje pozitive. Por nëse diçka e tillë nuk ndodh, organizatorët do të ndërmarrin hapa tjerë. Do të bëjmë peticione tjera me qytetarë edhe rritjen e atarësisë këtij peticioni në kërkesën për që Kosova të ndërmarrë emrin. Këta nuk përjashtuan as protestat deri në arritjen e qëllimit të tyre.